Një limon me përmasat të mda është rritur në një kopsh në qytetin turk të Mersinit. Hussein Haskani, cili shkoi për të punuar në një kopsh të limonit në rrethin Atayurt, ka gjetur një limon që peshon të 2 kg me 20 gram. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Fqinjet e Haskanit, të cilët erdhën në shtëpi me limonin, nuk mund t'ju besonin syve me peshën që kishte fruti. Haskan deklaroi se atë do t'a shes për 1000 lira ose rreth 64 euro. Ndryshe limoni me jeron në bot peshon të 5 kg e 265 gram dhe ishte rritur në Izrael.